falë kërkojmë. Selavat dhe selamet, përshëndetit e për zemër ta, ja për cilin fityrës e ndryqme Muhammedit, alihi salatu wa salam, familjes e ti të sinqerë, shokve të ti besnik, dhe të gjithë atyret të cilet e ndjekin rrugën e ti gjerë në ditën e kiametit. Të ndëruar vlezër dhe motra, të ndëruar miq e dashamir të forumit të rinor islam, jemi edhe sonte me një emision të ri nga cikli emisioneve të njohim Muhammedin alihi salatu wa salam, dhe kretë kjo për hatër dhe për nderë të ditëlindjes së Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ju them të gjithëve selamu alaikum dhe ju njoftoj se sonte në emision kemi një musafir special i cili është nga Shqipëria, nga Kuksi konkretisht, ku e kam baruar shkollën e mesme fillore në Kuks të mesme në Tiranë medresen, pastaj ka kry fakultetin e mjekësisë, fakultetin e shkencave islame dhe hifzin e Kuranit në Yemen. Tani aktualisht specializant dhe mjek në njërën nga spitalet e qytetit Minhen. Kemi nderin që sonte ta kemi në emision doktor Aslan Tahirajn, të cilët i urojmë mirësardhje dhe falenderojmë që pranoj ftesën. Selamu alaikum, mirë se ju gjej të gjithve, vëlla Hasan, të gjithë motrat edhe vëlezrit nga forumi Rinor Islam, i cili është një shembull i mirë për të ndjekur, jo vetëm nga të rritë në Maqedoni dhe në Trojës Shqiptare, por gjithandej edhe në diaspor, është vërtet një burim frymëzimi për të rejat dhe të rritë shqiptar musliman ku do që ndodhe. Unë nderuari doktor Aslan, është vërtet se jeni mjek dhe ndoshta ndokush prej dëgjuesve do të pret që do të pjupis për virusin korona për COVID-19, se jemi bërë dhe bajat ndoshta me këta biseda, por, si do se tjetë, neve nuk do të flasim për atë, por do të kemi zgjedhur një temë i cili ka të bëjë direkt me Muhammedin alayhi salatu wasalam. Pra, edhe ajo ka të bëjë me modën ta njohim Muhammedin alayhi salam, por Muhammedin alayhi salam dhe kujdesin ndaj shëndetit privat dhe publik. Pra, si ishte Muhammedin alayhi salam në aspektin e mjekësisë, shëndetit, kujdesi i tij për shëndetin, mënyra se si ai i këshillon të shokët e ti të kujdesen për shëndetin. Pra të gjitha këta pika do të diskutojmë në një interval 30 minuta, gjysmë ore, së bashku me ju, dhe unë e pa humbur kohë do të parashtroj edhe pyetjen e parë të cilën e kam parapa që sonte të flasim bashkë, është sa rëndësi i kanë kushtuar shëndetit profeti Muhammed alayhi salatu wasalam dhe Islami si fe. Zoti është përbleft. Atëherë, nëse marrim në linja të përgjithshme rëndësin që i kushton feja shëndetit, mund të themi me bindje atëherë se vërtet Islami nga objektivat e tij ka edhe mbrojtjen e jetës dhe mbrojtjen e shëndetit. Është pra nga objektivat madhore të fesë islame. Vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, paqja qof mbi të, na mëson dhe thot që me të vërtet besimtari i shëndetshëm, besimtari i fort, është më i dashur të këzoti se sa besimtari i dobët dhe shëndetlik, edhe pse në të dy, të këtë dy ka mirësi edhe dobi. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëron edhe këshillon që të mjekohemi edhe të kurohemi për sëmundjet që kemi. Ai thotë te deu, shërohuni, kërkoni shërim, sepse nuk ka sëmundje të cilën e ka zbritur Zoti e që të mos ke zbritur edhe shërim, edhe mjekim për të. Pra, profeti alayhi salam në linja të përgjithshme përcjell mesazhin e Islamit dhe kjo është ruajtja e shëndetit, ruajtja e jetës, sepse vetëm me një shëndet të plotësuar dhe një shëndet të mirë, njeriu dhe besimtari arrin ta përçojë në fund deri në fund mesazhin që ka në tij. Arrin që mesazhin e tij si më këmbës i Zotit në tokë ta përçojë sa më me sukses. Profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse shohim jetën e tij, që kur ka qenë para se të vinte shpallja, por edhe pas shpalljes, do të shohim që në çdo detaj të jetës, qoftë kur jeta e tij lidhet me adhurimin dhe përkushtimin ndaj Zotit, por edhe me përkushtimin ndaj njerëzve dhe ndaj familjes së tij,
në çdo detaj të jetës së tij mund të nxjerrim mjaft detaje të dobishme të cilat i shërbejnë shëndetit personal. Allahu shpërbleft vllazlan për përgjigjen. A kemi ndonjë praktik të detajuar për sa i përket kujdesit të profetit ndaj shëndetit të tij personal? Praktikat janë të shumta, un kam zgjedhur që këtë pyetje ose të përgjigjem me në tre boshte kryesore. Boshti i parë është ai shpirtëror. Dhe kur flasim për boshtin shpirtëror, kemi parasysh që shëndeti mendor është një aspekt mjaft i rëndësishëm për sa i përket shëndetit të përgjithshëm të njeriu. Dhe statistikat e sot me tregojnë që sëmundjet mendore, si që është depresioni dhe mjaft sëmundjet të tjera, janë mjaft të përhapura në botë dhe lufta ndaj tyre, shërimi i tyre, është vërtet një problem i madh, sepse nuk është e lehtë që njerëzit që kanë probleme mendore, sidomos me depresionin, të identifikohen e pastaj të gjendet një terapi ndaj ti problemi. Profeti alayhis salam, që para shpalljes me meditimin që bënte, domethënë ai largohej, dilte nga Mekka siç e dim, dilte në malet e larta dhe meditonte ditën edhe natën. Kjo e bënte që ta kishte mendjen shumë të kthjellët, edhe të ishte i qetë në vetveten e tij. Nga ana tjetër, edhe pas shpalljes, namazi dhe lutja në vetmi që ai bënte ndaj Zotit, më thanë që qëndronte vërtet natën i zgjuar, lutej edhe falej, i drejtohej Zotit në qetësi edhe në vetmi, e bënte që të kishte vërtet një mendje të qetë, të kishte edhe një zemër të mbushur me besim. Nuk duhet harrojmë që shëndeti mendor edhe shëndeti shpirtëror është i lidhur direkt me shëndetin fizik. Dashi pa dashi tani do të futemi pak te kjo pandemia edhe te korona. Edhe duan të them që është e vërtetuar shkencërisht që qetësia mendore, qetësia shpirtërore ndikon direkt tek imuniteti i njeriu. Frika, depresioni, e urri e ulin dhe e shkatërrojnë imunitetin e njeriu. E më pas çdo sëmundje, çdo virus, sado i dobët dhe i vogël të jetë, mund ta kërcënoj seriozisht jetën e njeriu. Pra profeti me besimin që kishte, me lutjet që bante, por gjithashtu edhe me afërsin që kishte me njerëzit në nevoj, me jetimet, me pleqet, me fëmijet, vërtet dhe më thonë e bëri ose arriti që të kishte një jetë të lumtur kur ishte në këtë botë dhe kishte një qetësi shpirtërore. Ky pra ishte boshti shpirtëror. Përsa i përket boshtit fizik, dua të them që edhe në kohët e sotme, do të shohim nëse studiojmë sëmundjet më të përhapura, të cilat janë vdekje prurëse dhe përbën një problem mjaft të madh për sistemin shëndetësor të botës, do të shohim që 2/3 të këtyre sëmundjeve kanë të bëjnë me mënyrën e jetesës, kanë të bëjnë me ushqimin dhe me punën ose lëvizjen fizike. Nëse shohim ushqimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, paqja qof mbi të, do të shohim që ai ka ngrënë dhe ka pirë bio. Çfarë ka qenë ushqimi, konkretisht ushqimi i profetit alayhis salam, kanë qenë kryesisht kurmat, qumshti dhe ujë. Rallëherë është gatuar dhe është zier diçka në shtëpinë dhe në familjen e profetit alayhis salam, këtë e dim të gjithë, edhe ju si teolog. Pra, ushqimi që ka ngrënë profeti alayhis salam i ka dhënë atij një shëndet mjaft të konsoliduar. Kur futemi tek ushqimi, edhe mënyra se si është ushqyer profeti alayhis salam, kur e ka ngrënë vaktin kryesor, dhe vakti kryesor më i shëndetshëm është mëngjesi, por edhe dreka. Vakti më i lehtë për shëndetin, për stomakun, për sistemin tretës duhet të jetë mbrëmja, edhe darka. Nga ana tjetër, agjërimi i rregullt që ka pas profeti alayhis salam i ka dhuruar gjithashtu atij një shëndet të fortë, një sistem imunitar të fortë, por edhe një mendje të filluar. Pra ai është ushqyer me atë ushqim që ne sot i themi bio, ushqim i pastër, i cili nuk ka qenë i përpunuar.
Dhe këtu duhet kemi kujdesun apeloj tek të gjithë ata që na ndjekin, me vërtet po flasim për jetën e profetit alayhis salam, i cili erdhi mëshirë përpara njerëzimit, sepse me vërtet çdo detaj i jetës së tij, çdo këshill, çdo punë që e ka bërë, çdo vepër që e ka bërë, ngelet mëshirë edhe një mesazh mëshire për të gjithë njerëzit, edhe jo vetëm për muslimanët. Të mundohemi që ushqimin tonë ta kemi sa më original, jo të përpunuar, jo të konservuar. Mos ham ushqim i cili rrim me vite në frigorifer. Të mos pim pije të cilat kanë shumë ngjyra edhe shumë kimikate të ndryshme brenda, por të pim atë që është më original, e më original se uji nuk ka. Nga ana tjetër, aktiviteti fizik dhe gjumi. Tu dua të theksoj se mënyra se si ka fjetur profeti alayhis salam, kur ka fjetur, kur është zgjuar, ka të bëjë shumë me shëndetin. Profeti alayhis salam, siç e dim, ka fjetur në pjesën e parë të natës. Pjesa e parë e natës është direkt pas namazit të yatsis. E tani në dimër është pak më herët, gjatë verës shkon pak më vonë, por çdo gjumë i cili fillon pas mesnatës është gjumë jo i shëndetshëm. Çdo gjumë i cili vazhdon deri pas namazit sabah, pra deri kur lind dielli dhe fillon agimi, është gjumë i pashëndetshëm. Gjumi që bëhet para dite është jo i shëndetshëm. Ndërkohë që gjumi që bëhet mes drekës edhe ikindis, që e ka praktikuar vetë profeti alayhis salam, është gjumë i këshilluar edhe nga mjekët sot në botë, jo nga muslimanët. Një gjumë i cili mund të zgjatë jo më shumë se gjysmë ore ose një orë, është mjaft i dobishëm për qetësimin e trurit edhe të trupit të njeriu. Pra gjumi i hershëm në pjesën e parë të natës dhe gjumi i drekës kanë qenë praktika e profetit sallallahu alaihi wasallam. Thashtu edhe aktiviteti fizik, siç e dim, profeti ka ecur shpesh në këmb, ka punuar, ka marrë pjesë edhe brenda në shtëpinë e tij, domethënë ka qenë gjithmonë aktiv, jo vetëm me falin edhe me lutjen, por edhe në punët e shtëpisë. Gjithashtu ka marrë pjesë kur ka pas një ekspedit ose një udhim me shokët e tij, ka ecur edhe në këmb. Pra aktiviteti fizik, pushimi, edhe gjumi, krahas boshtit shpirtëror, siç ka qenë meditimi, lutja, edhe kontakti social me njerëzit, janë disa nga detajet konkrete se si ka jetuar profeti alayhis salam, dhe janë detajet të cilat na mësojnë si të jetojmë shëndetshëm. Nderuar i vllazëran, do me thënë, të bëj edhe një pyetje ndoshta jashtë këtyre të cilat i kam parapa unë. Nga jeta e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kemi ndoshta edhe raste, tregime, ndodhin nga më të ndryshmet, të cilët i kanë përmendur edhe dietarët e mëdhenë në mjekësim profetike, qoftë Ibn Ketiri, qoftë Ibn Qayyim al-Jauzi, pra përmendet diçka që e ka trajtu një smundje konkrete i dërguari Allahut, por që po e njëta smundje trajtohet sot në këtë ditë në formën dhe mënyrën e njëjtë. Unë nuk di kur më ka rastisur të lexoj se tani neve nuk kemi mjek dhe ndoshta terminologji nuk e njohim, jemi hoxhallar dhe në hoxhallar ndoshta jemi më të varfër nga ajo terminologjia e mjekësisë dhe shumë shkencave të tjera, por thuhet se kur transpaltohet zemra, do të thon futet në një pjesë të ftohtë, në një akull. Dhe kur ta lexosh tregimin e pejgamberit alayhis salam kur Mikaili dhe Gjibrili e operuan që t'ia pastrojnë zemrën, që mos të ketë urrejtje dhe mëri nga të gjithë, e pyetën pejgamberin se si ndodhi ajo, ta gjersa ata e kishin zemrën jashtë, e vënduan në një copë akulli. Pra, a kemi ndonjë rast më konkret, domethënë po pyet nga mjekësia diçka që ka dhënë një mesazh i dërguari i Allahut, por që edhe mjekësia aktuale me këtë këta të arriturat shkencore teknologjike përsëri përdorin të njëjtën rrugë, duke mos harruar edhe Ibn Sina edhe shumë tjerë të cilët kanë qenë të frymëzuar nga tradita profetike për ta jetësuar diturinë dhe për ta jetësuar shkencat. Unë do t'jap një shembull të shkurtër, jo vetëm se profeti alayhis salam ka praktikuar në jetën e tij dhe e ka këshilluar, sepse detajet janë të shumta. Nëse futemi në literaturën, qoftë literaturën e hershme islame, qoftë në literaturën e mjekëve musliman, po edhe të huaj, do të shohim që shumë nga praktikat e profetit alayhis salam janë relevante dhe janë të njohura edhe në botën perëndimore. Një ndër to mund të jetë edhe përdorimi i mjaltës. Është rasti konkret kur e dim të gjithë që ka qenë dikush i smur nga barku, ka pasur dhimbje të mëdha barku, ka pas edhe probleme me jashtëshilin, atë ka pasur edhe gjak.
dhe kanë shkuar tek profeti alayhis salam, i kanë kërkuar ndihmë dhe ai ka thënë që të përdor mjaltin, të hajë mjaltin. Dhe ka vazhduar trajtimin me mjalt për një farë kohe, pacienti vërtet ka pas probleme në fillim, por në fund është shëruar, domethënë me insistimin e profetit alayhis salam, i cili pastaj i ka thënë ta pijë dhe ta hajë mjaltin sepse Zoti e ka përmendur në Kur'an. Dhe edim ajetin kuranor ku Allahu xhaleshanu përmend bletën si një mrekulli edhe përmend edhe prodhimin produktin e mjaltës në të cilën ka shërim për njerëzit. Gjithashtu nga praktikat e profetit Muhammed alayhis salam ka qenë edhe ajo që quhet hijama. Dhe hijama është një praktikë e cila përdoret jo vetëm tek muslimanët, por edhe tek të themi grupet e tjera të shoqërisë, qoftë në perëndim, qoftë në lindje, ku një pjesë e gjakut venos pastrohet edhe nxirret jashtë së bashku me toksinat edhe helmet që ndodhen në to. Por unë ndala tek tre boshte kryesore pa marr pastaj edhe detaje të tjera, pasi kjo kërkon ndoshta një kohë më të gjatë. E përsa i përket qeshtjes së zemrës, kjo është vërtet një mrekulli në vetë zemra si organ. Është vërtet mrekulli sepse është organi i vetëm i cili vepron i pavarur nga truri. Zemra ka trurin e saj. Ka mbi 200.000 neurone ose qeliza nervore, të cilat janë vetëm të zemrës. Ata i kontrollojnë ndjenjat, i kontrollojnë ndoshta edhe vendimarrjen disa gjëra, kontrollojnë edhe punën e zemrës. Nuk ekziston dhe s'ka ekzistuar asnjëri i cili me anë të trurit të kontrollojë zemrën. Pra truri nuk është në gjendje që ti thotë zemrës pusho së rrahuri, rrah më shpejt ose rrah më ngadalë. Por është një organ i cili vepron në mënyrë të pavarur nga truri dhe nëse futemi në këtë temë do të shohim që zemra vërtet në vetvete është një mister, sepse edhe Zoti në Kur'an thotë që kur përmend ata që nuk besojnë, thotë që ata kanë zemra në të cilat nuk ndjejnë edhe nuk mendojnë. Dhe nuk thotë për trurin, por thotë për zemrën. Por kjo është një temë ndoshta e veçantë, gjithsesi e përmenda dhe është fakt që jo vetëm zemra, por gjitha organet të cilat kur transplantohen në periudhën gjatë marrjes nga pacienti A tek pacienti B duhet të ruhen në një temperaturë të caktuar për një kohë të caktuar dhe ndër këto është edhe zemra. I nderuari vllaznan, padyshim se i dërguari i Allahut për këtë çështje shumë të rëndësishme, për të cilën ne jemi duke diskutuar, nuk e ka lënë pa porosi, pa mesazhe, pa i orientuar njerëzit, a e ka ditë se mesazhet, hadithet, fjalët e tij do të përcillen nga gjenerata në gjenerat. Pra nuk është shkruar dhe nuk është studiuar jeta e ndonjë personaliteti më shumë, më mirë, më saktë, më detajuar se jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kur jemi te mjekësia, kur jemi te shëndeti, qoftë ai privat ose publik, çfarë porosish la pejgamberi alayhi salatu wasalam kur i përket, domethënë kur ka të bëjë direkt me shëndetin publik, po pse jo edhe më atë privat? Porositë e tij, edhe sidomos jo porositë të cilat i kalon vojarisht, por porositë që i kalon me praktikisht, domethënë me veprën edhe me punën e tij edhe me jetën e tij, janë të shumta, por unë do të ndalem në 2-3 pika të caktuara. E para, risi dhe revolucion, i cili nuk ka qenë i njohur në kombet e mëparshme, por edhe tek kombet e tjera, siç kanë qenë europianët, ose perëndimorët, ka qenë higjiena personale dhe pastërtia. Feja islame dhe në përmjet saj, profeti sallallahu aleyhi wasallem, soli risi pastrimin me ujë. Pastrimin me ujë, i cili nuk ka qenë i njohur, vale, madje edhe në ditët e sotme nuk ndodh, i thandej, si që ndodh tek muslimanët. Pastrimi në raste kur muslimanët janë vërtet të përkushtuar dhe janë besimtarë dhe falen 5 herë në ditë, dhe më thonë ata pastrohen me ujë 5 herë në ditë. Sidomos gjymtyrën edhe shisat të cilat janë në kontakt të vazhdueshëm me mikrobe, me bakterie, me viruse, si shishgoja, hunda, dorët, këmbët dhe veshët të pastrohen 5 herë në ditë me ujë. Kjo ka qenë një risi edhe një revolucion, nëse mund të quajmë të tillë, nga jeta e profetit sallallahu alaihi wasallam. Larja e dhëmbëve, një rëndësi të veçantë i ka dhënë profeti alaihi salam
higjienës së gojës, pastrimit të gojës, jo thjesht me ujë, po edhe përdorimi i mizvakut, nëse e bëjmë, e krahasojmë sot me larjen e dhëmbës, e dhëmbëve me fuqë, kjo ka qenë nga tradita e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk do të gjejmë asnjë fe tjetër, asnjë civilizim tjetër i cili e ka nisur, i ka kushtuar kaq rëndësi pastërtisë. Mos harrojmë se higjiena është parsore për sa i përket parandalimit të sëmundjeve, të cilat në shumë raste mund të jenë vrase. Kemi rastin konkret, kemi këtë pandeminë e famshme e cila është bërë temë e ditës prej gati një viti, edhe masat kryesore të cilat janë mjaft të lehta edhe e kontrollojnë përhapjen e virusit lidhen pikërisht me higjienën edhe me pastërtinë. Ne u habitëm si musliman kur dëgjuam që nga rregullat kryesore ose nga masat kryesore për të parandaluar edhe për të frenuar përhapjen e pandemisë qen ka larja e duarve me ujë edhe me sapun, qen ka larja e hundës edhe e gojës e kështu me radhë. Janë gjërat të cilat i kemi, por nuk i dim ose i kemi lanë në harres. Kjo ka qenë një nga rrisit më të rëndësishme që solli profeti sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, nëse pasi folëm për rëndësinë e higjienës edhe pastrimit me ujë, dikujt kjo mund t'i duket diçka mjaft e mirëqenë, por nuk është e tillë. Unë jam mjek dhe e di se sa i kushtojnë, sa rëndësi i kushtojnë higjienës mjekët edhe institucionet shëndetësore. Por përdorimin me ujë nuk e kanë ashtu siç na e këshillon profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe feja islame. Por ju jap një detaj. Çdo kirurg, çdo kardiolog, çdo mjek i cili merret me një operacion të caktuar, kur shkon edhe bën dezinfektimin e duarve, nuk e bën thjesht. Mirë po, nëse futemi të detajet, të ABC-ja e mjekësis, do të shohim që ato na mësojnë që edhe mes gishtave të jemi shumë të kujdesum kur dezinfektojmë duar. Dhe këtë e dim traditën e profetit, këshillën e profetit a.s. kur na mëson se si të pastrohemi edhe si të marrim abdes, na këshillon që mes gishtave të pastrohemi mirë. Këtë nuk e kanë të gjithë. Më lejo që të flas edhe për pastrimin nga ndytësit, nga jashtëshitja. Diçka mjaft vulgare, e cila më duket e parëndësishme, por është mjaft e rëndësishme. Janë me dhjetra smundjet e rrugëve urinare, gjenitale, por edhe të jashtëshitjes, të cilat përhapen edhe shkaktojnë dhjetra të sëmurë e qindra të sëmur, si pasoj e mos pastrimit me ujë. Uji është mënyra më efektive për të pastruar të gjitha bakteret edhe të gjitha mikrobet të cilat mund shkaktojnë probleme shëndetin në përmjet jashtëshitjes. Gjithashtu, edhe urdhri ose urdhrimi profetit alaihi salam që të kërkojmë shërim. Dhe kur futemi këtu tek tema që të kërkojmë shërim, ky nuk është kaq si përfaqësor, sa e mendon dikush. Shiko, ne nëse lexojmë historinë e islamit edhe të muslimanëve, do të shohim që mjekët më të mëdhej të historisë së njerëzimit kanë qenë muslimanë. Ibn Sina ka qenë mjeku më madhështor i gjithë historisë së njerëzimit. Ibnul Haytham, Razi, dhjetra e qindra të tjerë, ta kanë qenë musliman edhe besimtar të mirëfillt, jo vetëm kaq, por kanë qenë teolog, kanë qenë njohës të mirë të fesë islame, të jurisprudencës islame, janë këta pra muslimanët të cilët me të vërtet në formën më të mirë kanë vënë në jetë edhe udhëzimet e para të ajetit kuranor Iqra, lexo, studio dhe mëso. Këta pasaj kanë përcjell dijen edhe i kanë shërbyer shëndetit, jo vetëm muslimanëve, po të gjithë njerëzimit. Dhe këtu është vënë në jetë edhe këshilla ose urdhër profetit alayhis salam, kërkoni shërim, kërkoni mjekim, sepse nuk ka sëmundje që Zoti ka zbritur e të mos ke zbritur për të edhe një shërim. Gjithashtu, ndalesa
ndalesat e ndryshme, qoftë nga produktet dhe ushqimet e dëmshme, siç është alkooli, siç janë gjithashtu edhe ta them produktet e bashkohore të sotme, cilat nuk kanë ekzistuar në atko, por gjithçka që është e dëmshme, Islami dhe profeti alayhis salam na e ka ndaluar. Gjithashtu mund përmendi edhe diçka tjetër, shembull konkret nga jeta e profetit alayhis salam, të gjithë e dim që shembullin e atyre tre shokëve të tij, të cilët kur dëgjuan për devotshmërinë e profetit alayhis salam, kur dëgjuan për përkushtimin e tij ndaj Zotit, i pari tha, unë do të agjeroj gjithë jetën dhe nuk do të ha. I dyti tha, unë do të falem gjithë natën dhe nuk do të flej fare. Kurse i treti tha, unë nuk do të martohem, do të rri gjithmonë beqar. I pa, do të thonë, nuk do t'ju afrohem gratë. Kur profeti alayhis salam dëgjoi për ta, i thirri, edhe ju tha, dëgjoni. Unë tha, vërtet jam profet i Zotit, jam i zgjedhur nga Zotit. Dhe synoj të arrij kënaqësinë e Zotit. Por, unë agjeroj dhe ha. Falem dhe pushoj. Dhe martohem. Kjo na tregon që ndjekja e mesatares në fe ka qenë ajo me të cilën na këshillon profeti alayhis salam, dhe me të vërtet, nëse e ndjekim vijën mesatare, do të kemi edhe një shëndet të konsoliduar. Të gjithë e dim që Islami, profeti Muhammedi sallallahu alayhi wasallam, insiston edhe na këshillon që të jemi vërtet aktiv me jetë, të mos jetojmë si parazit. E dim që Islami na këshillon që të kemi një trup edhe një fizik të shëndosh. Islami na këshillon në ajete të shumta që të dalim, të ecim në tokë, edhe të jemi aktiv, të kërkojmë rrezikun edhe të mirat e Zotit, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të arrijmë pra atë objektivin final të qenit më këmbës i Zotit në tokë. Nderuari vllazëllan, unë që kam habitur duke të ndëgjuar për krejt këta mesazhet, Allahu shpërbleft, besoj dhe jam i sigurt se krejt këta të cilët po na përcjellen, që numri i tyre nuk është i vogël, janë të kënaqur me krejt këtë që e thej sot, me krejt këta mesazhe të cilët i përcollën sot. Për fund, se neve kemi edhe një quiz, kjo pjesa e dytë është quizi mbi jetën e pejgamberit alayhis salam, ku neve shpërndajmë libra mbi jetën e të dërguarit të Zotit, padyshim ata të cilët e gjejnë përgjigjen e saktë e marrin librin, pra neve u dërgojmë librin me postë. Patyshim se nëse ti qëndron në quiz me neve, libër nuk do të lojna me fitu, po nëse do na njohë një libër shumë më tanis për Gjermani, mirë po në quiz nuk ke drejtë me marrë pjesë. Sido që të tjetë, para se neve të fillojmë me quizin, në një interval kohor për një minuti, një mesazh tëndin për të gjithë këta të cilët janë duke na përcjellur nga gjithë treva shqiptare. Zoti ju shpërbleft të gjithë dhe ty, vëlla Hasan, edhe atyre që na dëgjojnë, motrave edhe vëllezërit, nga gjitha anët. Unë jam vërtet i privilegjuar që jam mesin tuaj sot. Jam munduar të jap disa këshilla të vogla. Edhe e përmenda që në fillim që vërtet ndihem krenar që jam sot në mesin e forumit rinor, sepse është një zë i cili mbron të vërtetën. Edhe të jeni krenar që mbroni atë që erdhi Mëshirë për mbani njësi, figurën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vërtet jeni krenar për këtë. Ne këtu në Perëndim mundohemi gjithmonë që të kemi një referencë, sidomos të rritë dhe të rejat musliman. Mundohen që të keni referencë, të keni edhe një shembull ku bazohet. Sigurisht që shembulli më i mirë është profeti, por si organizat, ne gjithmonë kemi syt nga ju, nga vendlindja. Ne këtu kemi institucione islame dhe kemi gjithashtu prej gati një viti edhe një organizatë rinore të cilën e kemi quajtur edhe ne forum rinor shqiptar në Bayern. Edhe do të kemi ndoshta mundësinë e kënaqësisë. Si duket, do të thonë tani ka pak problem me rrjetin. Besoj që kjo mjafton, e di që rrjeti ndoshta u shkëput, a më dëgjon tani? I nderuari vëlla Aslan, të falenderojmë për mesazhin. Besoj që ndoshta vetëm tek unë ka qenë problemi, inshallah nuk ka qenë tek dëgjuesit tjerë, pra një shkëputje e vogël ose dobësi të internetit. Sidoqoftë, lutem Allahun xhaleshan të shpërblej për çdo sekond të cilën e kalove me neve
dhe që pranove të jesh me neve për mesazhet të cilët i dhe, dhe inshallah don Allahu xhaleshanu të gjitha këta i gjejnë në peshorën e veprave të mira ditën e gjykimit. Të dëruar vëllezër, si duket problemi Çenkaimi tani u lidha përsëri, nuk di nëse do kemi përsëri problemet paktën sa ta realizojmë kuizin. Si do të jetë, e falenderojmë përzemërsisht vllaun Aslanin, doktor Aslanin nga Gjermania. I urojmë shëndet, lumturi, mirëqenje në familjen e tij, suksese në punën e tij. E lutim Allahun fuqiplot që të gjitha minutat, sekondat, mesazhet të cilat i kalojmë me ne, inshallah don Allahu xhaleshanu ja rëndon peshorën e veprave të mira. Të nderuar vëllezër dhe motra, neve tani linkun tonë kemi të shpërndarë në disa faqe tjera, pra kuptohet përgjigjet për quizin do të jenë vetëm në faqen e forumit të Rinor Islam. Pra, nuk e dim të kur do të jetë përgjigja më e shpejtë, por tek faqa e forumit të Rinor Islam do të jenë ata të cilët do të mirën në konsiderat. Pra, ata të cilët dëshirojnë që të përgjigjen, pa dyshim, është mirë që të futen tek forumi Rinor Islam dhe prej aty të ndjekin emisionin që të jenë pjesë e quizit. Duke mos humbur kohë, unë do të mundohem që të filloj me pyetjet dhe inshallah don Allahu xhaleshanuhu do të kemi së më shumë që do të marrim pjesë në quiz dhe do të gjejm edhe ku ta dërgojmë librin që e kemi bërë një jetë ta shpërndajmë jetën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra pyetja e parë për të gjithë ju është cili nga sahabit ishte ai i cili shërbeu pejgamberit alayhis salam që nga mosha rinore, që kur ishte fëmijë ishte në shërbim të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pra, cili sahabi, cili shok i pejgamberit alayhis salatu wassalam i shërbeu të dërguarit të Allahut që nga mosha rinore, që kur ishte fëmijë, që kur ishte i vogël, ishte në shërbim të pejgamberit, pra ishte në shtëpinë e pejgamberit dhe i shërbente pejgamberit Allahut për nevojat të cilat ai edhe i kishte. Ata të cilët do të përgjigjen me përgjigje të saktë, padyshim se do të fitojnë një libër që e ka botu shtëpia Botuse Furkan mbi jetën dhe veprën e Muhamedit, pra jetëshkrimi i Muhamedit alayhi salatu wasalam, një libër voluminos. Dhe nëse janë nga Shkupja, ta librin mund të shkojnë ta marrin tek shtëpi, tek zyret e forumit Rinor Islam, pra tek qendra Mavrovasja, nga ora 12 gjerë në orën 4, dhe ata të cilët janë jashtë Shkupit, jashtë Maqedonisë, do të kujdeset forumi Rinor Islam që t'u anis me post. Presim përgjigjen e sakt, cili sahabi i shërbeu të dërguarit të Allahut që nga mosha rinor ose që ku ishte fëmijë. Gjerë tani nuk kemi përgjigje, edhe ata të cilët i kemi nuk janë të sakta, presim përgjigjen e sakt, cili sahabi i shërbeu pejgamberit alayhi salatu wasalam që nga mosha rinor. Pra sahabiu ishte edhe i vogël edhe si fëmijë ishte në shërbim të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Okej, gjerë sa presim përgjigjen e pyetjes së parë, unë do e bëj edhe pyetjen e dytë. Është kush ishte sahabiu i cili sakrifikoi veten në ditët e migrimit të pejgamberit alayhi salatu wasalam nga Mekja për në Medinë dhe ai pranoi që të flenë në krevatin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Pra emri i atij, pra kemi një përgjigje të saktë tek Enes ibn Mali, tek pyetja e parë, Gazmen Azemi, pra Enes ibn Malik është përgjigja e sakt, përgjigja e parë. Pra Gazmendi është fitues i librit të parë. Gazmendi kërkojmë që tek faqa e forumit të Rinor Islam të nisë adresën e tij, ku neve duhet t'ja nisim librin. Nëse është nga Shkupi, kuptohet, ai mund të vijë te zyret e forumit të ta merr librin. Nëse është jashtë Shkupit ose jashtë Maqedonisë,
Gazmendi na i tregon adresën, neve inshallah do të kujdesemi që të ja nisim librin me postë. Pak patëm përgjigje për pyetjen e dytë. Gazmend nuk ke drejt të marrësh pjesë më në quiz për arsye se vetëm një libër e fiton, pra për pyetjen e dytë kemi përgjigje të saktë nga Umu Omer Hadijxhe, Ali ibn Abi Talib. Është mirë që edhe Umu Omer na i dërgoi adresën e saj, kush është, nga është, adresën e vendit ku ajo jeton, me qëllim që neve t'ja nisim librin. Shkojmë me pyetjen e tretë. Kur pejgamberi alayhi salatu wassalam arriti në Medinë, kush ishte sahabiu i cili ishte i pari që e gostiti apo e pranoi pejgamberin e Allahut në shtëpinë e tij, që pejgamberi i Allahut të banoi në shtëpinë e tij, gjersa i dërguar i Allahut të gjejë një vendbanim për vete. Pra gjersa i dërguar i Allahut të rregulloj vendbanimin e tij, pra të kujdeset, u kujdes ai për pejgamberin e Allahut dhe i dërguar i Allahut shkoi dhe banoi në shtëpinë e tij. Si kishte emrin ky sahabiu? Ata të cilët janë përgjigjë gjerë tani dhe kanë fituar, pra Gazmendi dhe Umer ose Umu Hadijxhe si ishte, pra nuk kanë drejt të përgjigjen. Pyetja e tretë dhe e fundit për sonte, pra libri i tretë, të shohim se ku do të shkojë. Pra kur pejgamberi alayhi salatu wasalam arriti në Medinë nga migrimi, nga Mekja për në Medinë, kur arriti në Medinë ishte musafir i kujt? Pra kemi përgjigje të saktë: Bunjamin Azizi Ebu Ejub El Ansari, vori i të cilët gjindet në, pra në Stambol. Umu Omer, është mirë që juve të dërgoni adresën tuaj tek mesajet private të forumit Rinor Islam dhe jo në mesaj publik, por tek mesajet private ata vlezet të cilët janë përgjegjës Ebrari, pra edhe disa vlezër tjerë të cilët janë përgjegjës për kujdesin, për dërgimin e librave, ata do kujdesin edhe për ju, do e marrin adresën tuaj dhe do të anisin librin në adresën përkatëse. Të nderuar vlezër dhe motra, këtu është edhe fundi emisionit me musafirin ton të nderuar që e kishim sonte, doktor Aslan Tahirajn. E falenderojmë përzemërsisht, ju falenderojmë edhe juve që ndejtët kret kohën për 40 minuta së bashku me ne dhe për pjesëmarrjen tuaj në quiz. Mbetemi edhe me musafirin e ardhshëm që bëhet fjalë për kryetarin e Bashkisë Islame të Regensdorfit ose hoxhën e Bashkisë Islame të Regensdorfit të Zvicrës, Ferit Zeqirin, magjistër Ferit Zeqiri, i cili do të jetë musafir nesër, me të cilin do të dialogojmë dhe do të diskutojmë për një temë shumë të rëndësishme. Gjithashtu, juftojmë edhe juve të jeni pjesë, dhe ai është emisioni i fundit për këtë cikël, pra ta njohim Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe me të cilin do t'i përmbyllim emisionet, dhe inshallah don Allahu xhaleshanu dje në një emision tjetër për të startuar, për një cikël tjetër që do ta startojmë dhe do t'ju informojmë patjetër. Gjeri në emisionin e radhës, i cili do të jetë nesër mbrëmje, ju them të gjithëve selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, dhe Allahu ju shpërblef për ndjekje.